Lecëdhëmë për momentin është të humbur në hapësirë hapin që bën në bojkotimin e parlamentit, absolutisht është qartë që askënd nuk e trondit. Institucionet funksionojnë pa pengesje, ta politike vazhdon, ndërsa Lecëdhëmë nuk është askund, respektivisht kjo parti gjithnjë më shumë po zbehet në horizont. I ketë lë shëndrimi ish zëvendës kryeministrit për eurointegrim Evica Buçevski, pasi që Lecëdhëmë dje ka vendosur të jap dorëheqje për mandatet e deputetëve në 4 vite të arshme të vepron jashtë institucioneve. Ata për momentin shpresojnë se bojkotimi i tyre do të hasë në mirëkuptim tek qytetarët, nga një rasti do të shkaktojë përzierje serioze të ndërkombëtarëve nga ana tjetër. Megjithatë, për momentin, si çdo herë pas zgjedhjeve, energjia e tërë politike është e shpenzuar. Zgjedhjet ishin shumë moment shfyrës dhe shumë qartë përcaktuan disponimin e popullit. Nëse do kishte ndoshta edhe parregullsi dhe falsifikime minimale, deri tani do të kishte protesta, bllokime dhe probleme serioze për pushtetin, sepse Maqedonia kishte njëra ndër zgjedhjet më të pastërta, më demokratike në histori, secili e ka të qartë se rezultatet në mënyrë precize pasqyruan vullnetin e qytetarëve dhe për këtë askush nuk tronditet rreth vendimeve të LSDM-s për bojkot, ka theksuar Buçevski për Kurir.